calcio zone musica. Urime 28 nëntori, dita e flamurit të gjithë shqiptarve ku dhe që janë. Sot e fillojmë këtë ditë historike duke nderuar një figurë dhe një familje po aq historike sa edhe vetë flamuri kuqezi, familjen Jashari, njëkohësisht duke shënuar ditëlindjen e komandantit legjendar Adem Jashari dhe daljen e parë publike të ushtrisë sonë çlirimtare me 28 nëntor 97. Është pikrisht flamuri kuqezi dhe data 28 nëntor, që është ditë që na kujton secilit prej nesh çmimin e lirisë, çmimin e lartë të lirisë, por njëkohësisht edhe sakrificat që janë bërë për shekuj në mënyrë që të gjithë të jetojmë të lirë. Sot shqiptarët kudo që janë e shënojnë këtë ditë, e njëkohësisht është edhe moment reflektimi për gjithë atë që herojnë tonë kanë bërë për shqiptarët kudo që janë, që nga heroi Gjergj Kastrioti Skënderbej deri tek Ismail Qemajli, Hasan Prishtina, Isa Boletini edhe tek herojnë e viteve të 90-ta në krye me komandantin legendar Adem Jashari. Lavdit gjithë atyre që kanë dhënë gjithçka për lirinë e Shqipërisë, për lirinë e Kosovës dhe respekt i jashtëzakonshëm për familjen Jashari.